Mirëmbrëma. Të dashur përfaqësues të ambasadave, në të njëjtën kohë ambasador, por padyshim deputet dhe ato që unë i quaj lovers of cinema. Është kënaqësi që të takojmë çdo vit dhe ky është viti 18. Një ndryshim kemi në këtë kohë sepse ne i gëzojmë viteve të festivalit, por unë edhe Tedi, presidenti i festivalit, bëhemi gjithmonë më në moshë më të vjetër. Por nuk ka gjë më të bukur në jetë kur ti vjetrohesh, mplakesh, duke lënë gjëra që kanë vazhdimsi. So just I am going in English maybe. How do you think, or you can translate? Okay, Whichever you please prefer. go ahead. Dear representative of the embassies, dear senators, dear lovers of cinema, as I like to call you all. This is the 18th year that we meet each other again, and the beauty of this annual meeting is that Ted and I, as Theodore is the president of honor of IHRFFA Film Festival, we get older and older each year, but the beauty of it. Yes. It's a pleasure. Then we get older, but we do good things for remaining as a continuity. So that means, because all together human beings, they are coming in this world and they are finding a lot of things that the others has done for us. So this motivation of the way of thinking, doing things that can be available for the others, that is really, really the mission of human beings. Otherwise, you know, we have to put a dilemma and question and everything. That's the reason that we said, okay, for example, Human Rights Film Festival brings dilemmas. What are dilemmas of this year? We talk about impunity. Impunity not only to the village that we are living, Albania, impunity in Europe, impunity in the world, related with the old structures that after Second World War, you know, as I mentioned, we had in Nuremberg, but we don't know the crimes that had happened after the Second World War. They are present now, that can be multiplied with enormous things, and no one is yet responsible in front of the humanity, in front of the accumulation that has been done until now. And as you know quite well, you know, when I talk about crimes, there are a lot of crimes, they are not yet in consideration, they are threatening every day our planet, and also in crimes in Europe that you know quite well what is going on. I called Ukraine Europe, and thanks Ambassador of Ukraine that you are here together with us, and that we are all the time stand with Ukraine. And that's the reason that you have also this exhibition there that we put it, you know, people of the resistance that are dying. I have been there. Thank you very much for inviting me to go there to Kiev, and they're doing a lot of things with the, you know, friends. They are like in the front there for doing all resistance for defending Europe and their democracy and the world. So I am very, very satisfied with this suggestion that you gave to me for going and visiting, you know, your people there in the front. So thank you very much. I don't want to go to talk a lot because my president here, because when I said my president, we have how many years we have together? Since 1992. Okay, please. That is. I must make a personal comment before I welcome you all. It is true that I am aging, but Kutim is not. He has the same energy and the same enthusiasm that I met in 1992. And he and his staff are largely responsible for this festival, and we owe them a debt of gratitude. Thank you.
Një koment të shkurtër përpara se të përshëndes festivalin. Është e vërtetë që ne po moshohemi, po plakemi, por kjo nuk është e vërtetë për kujtimin, ka të njëjtën entuziazëm, të njëjtën energji, ashtu siç e kam njohur që në vitin 1992. Dhe e njëjta energji përçohet edhe stafit të tij që e bëjnë të mundur vazhdimin e mëtejshëm edhe të këtij festivali. And so I want to formally welcome all of you, the ambassadors, the government officials, the filmmakers, the people of Tirana, to the 18th edition of the International Human Rights Film Festival. Dhe formalisht tani, zyrtarisht pra po ju uroj mirëseardhjen përfaqësuesve të ambasadave, të qeverisë, edhe të popullit të Tiranës në përgjithësi. Mirë se keni ardhur në edicionin e 18 të festivalit të filmit për drejtë e njerëzit në Shqipëri. Now there are many faces I recognize from previous times that we held this festival, and I am glad to see you and welcome you back. Shikoj shumë fytyra të njohura që I kam njohur në edicionet e mëparshme dhe jam shumë I lumtur që ju shikoj përsëri dhe I uroj mirëseardhje gjithashtu. And those who are new, I hope I will see you next year, the year after, and the year after that. Edhe ata që kanë ardhur për herë të parë, janë të rinj në këto mjedise, ju uroj që t'ju shikoj përsëri e përsëri. And before any comments, I also must say that this festival would not be possible except for the fact that there are friends to the festival, donors who've made it possible, and we all owe them a debt of thanks. Please. Ky festival nuk duhet të ishte I mundur pa miq dhe donatorët e tij dhe për këtë ju falenderoj. Now, many of you know, because you have heard me speak in the past, that this festival began 19 years ago. Shumë nga ju e kanë dëgjuar që në fakt ky festival ka filluar para 19 vjetësh. In a very Albanian fashion. Në një stil shumë alla shqiptar. I had come from Kosovo, where I was working with many of the refugees and the victims of the atrocities of those days. Sapo isha kthyer nga Kosova, ku po punoja, kisha lënë punën time atje me refugjatët dhe me viktimat e krimeve. And came in contact once again with my friend Kutim. Dhe kontaktova përsëri me mikun tim Kujtim. And in an Albanian fashion, we had a cup of coffee. Edhe në mënyrën shqiptare, po pinim një kafe. And over the cup of coffee, I looked at him after he showed me this school, and I said, we have an obligation. We must bring human rights to Albania via film. Dhe teksa më tregonte për shkollën, unë I thash Kujtim, ne duhet të sjellim çështjen apo të drejtave të njerëzit përmes filmit. And the first festival was very simple. In fact, we came with colleagues from my university, Utica University. We brought films with us, and we showed just a few films. But from there, it has matured into one of the most respected film festivals in the world. Viti I parë, edicioni I parë ishte shumë I thjeshtë, kam qenë unë bashkë me kolegët e mi nga universiteti, kemi sjell filmat këtu, por që nga ajo kohë, festivali është maturuar dhe është bërë tepër I respektueshëm në nivel edhe botror. Now, Kutim's opening remarks says much, and I will add just a few little things. Ato që tha Kujtimi në fillim vlen shumë dhe unë do të shtoj diçka atyre që tha ai. Tirana is a very different city than the one I first visited in 1992. Tirana është një qytet shumë ndryshe nga ai që kam vizituar për herë të parë në 1992. Albania is a very different place than the one I experienced those many years ago. Shqipëria është një vend krejt ndryshe nga ai që kam përjetuar unë shumë vite më parë. And for all the human rights violations that we uncovered by visiting political prisoners and witnessing the discrimination and the violations of human rights, it does not mean that the human rights problem has not ended. Dhe që nga koha që kur ne kemi demonstruar shkeljen e drejtave të njerëzit në Shqipëri, nuk do thotë se it doesn't mean that The human rights problems have not ended. They are different. Nuk do thotë që
problemet ose çështjet e drejtave të njeriut tani janë zgjidhur, ato janë në fakt na sillen ndryshe, na shfaqen ndryshe. Today we have a new agenda. Sot kemi një agjendë të re. There are still problems with health, there are still problems with housing, there are still problems in education, and there are still problems certainly with the court systems in Albania. Kemi sot probleme në shëndetësi, në strehimin, me edukimin, sigurisht me sistemi gjyqësor në Shqipëri. Now, the theme of today, of this festival this week, is impunity and human rights. Tani tema për këtë edicion festivali është pandëshkueshmëria dhe të drejtat e njeriut. When we think of democracy and human rights, we think of elections and popular control of government. Kur mendojmë për të drejtat e njeriut, mendojmë dhe për demokracinë, mendojmë për zgjedhjet. But what we must accept and understand is central to human rights is the rule of law. Po ajo që është e rëndësishme të kuptojnë në lidhje me drejtat e njeriut është shteti së drejtës. And if impunity, that is the exemption from the rule of law, prevails, human rights cannot exist. Dhe duke qenë që pandëshkueshmëria është mos ekzistenca e drejtësisë, do të thotë i përjashton të drejtat e njeriut. We have seen this in Ukraine. E kemi parë këtë në Ukrainë, where we've created, after World War II, the United Nations Charter that made it very clear that there would be no acts of aggression. Është krijuar pas luftës së dytë botërore, karta e OKB-s që premton apo zotohet që nuk do ketë më akte agresioni. And now we are witnessing a war right in our neighborhood where we are responding to an act of aggression. Po tani jemi dëshmitar të një agresioni të tillë. If we do not respond to that violation of law, then impunity will win out and human rights will die. Nëse nuk i përgjigjemi, atëherë edhe drejtat e njeriut do të vdesin, do të pushojnë së ekzistuari. This is true in the world, it is true certainly in my country. Kjo është e vërtetë për botën, po është e vërtetë edhe për vendin tim. In the United States, we saw an attack on our government. Në Shtetet e Bashkuara kemi qenë dëshmitar të një sulmi ndaj qeverisë. And the courts today are holding trials to ensure that the rule of law and that everyone who has violated the rule of law will be held responsible. Dhe tani janë duke zhvilluar gjyqe në mënyrë që shkelësit e ligjit të japin llogari përpara ligjit. We do not know the outcome yet, but these are dangerous times. Ende nuk e dim rezultatin apo se çfarë do dal nga kjo, por jemi duke pritur. We do not respond to lawlessness anywhere in Europe, South America, North America, or anywhere else in the world. The promise of human rights has ended. The promise of human rights has ended. Nëse nuk përgjigjemi kudo qoftë, në Evropë, në Azi, në Amerika, në të dy Amerikat, do të thotë që të drejtat e njeriut do të pushojnë së ekzistuari. So as we watch these films, as we meet together, let us commit ourselves to the principles found in the Universal Declaration of Human Rights. Ndërsa shikojmë filmat dhe takohemi së bashku dhe diskutojmë për to, le të rikujtojmë, le të risjellim parimet e deklaratës së drejtave të njeriut. The principles found in the United Nations Charter. Ato parime që kanë themeluar kartën e OKB-s për The drejtat e principles njeriut. found in the European Convention of Human Rights. Ato që po të njëjtat parime që kanë themeluar kartën e drejtave të njeriut If në we Evropë. do not insist, they become a reality, they become an empty promise, and we will retreat and become a world where human rights is no longer a major force in ensuring human dignity. Nëse nuk insistojmë apo këmbgulim që këto premtime apo zotime në për këto konventa dhe karta që përmbajnë parimet themelore për drejtat e njeriut, atëherë të drejtat e njeriut do të pushon se qenë një forcë e rëndësishme në arenën ndërkombëtare. Thank you very much, Parliamentary Shum. And I hope that we can talk
after we see these films. Ne shpresoj që të flasim së bashku pasi të kemi parë filmat. Usually I am not a person of protocols, and maybe it would be a surprise for Alexandro. Please, Alexandro, I would like to come together to invite the Italian film director and the actor. So maybe why not? You don't know that I had to invite you. So I said, okay, a man without protocol do like this, because you had to say, okay, let's do something even after a concert with Vikena Kamenisa after the movie, but also from the Italian Institute, let's say a glass or a cocktail, I don't know exactly, because that is you that can do, but please, let's invite the Yeah, no, just a few words. I mean, as a director of the Italian Cultural Institute in Tirana, my name is Alessandro Ruggera, and I'm very happy. I don't want to take any responsibility for and any I mean take any merit for the movie that has been selected by the by the by the festival. So it's. But I'm very happy to support the festival in all possible way. We had a long conversation with Kuitim before the festival, and I said, I mean, for us as a country and as a cultural institute, it's crucial to intend the promotion of culture as a mean to promote human rights as well. So, and to keep the discussion open about human rights wherever we work, I mean, in Italy, in Europe, in Albania, of course, and all over the world, and support the implementation of human rights. So the way we support the festival, it's a very festive way tonight. So it's by offering the concert that will follow the movie, and offering the cocktail that will follow the movie as well. So you are, of course, welcome to stay and to enjoy the concert. It's an Albanian and Italian concert. Albanian, because the artists are Albanian, and Vikena Kamenica is the artist who will perform, and Italian is the content, so she will perform Italian songs. Anyway, I took too much of your time already, and please, I would like to welcome the director of the movie to come to the stage. Thank you very much. Zot Aleksandër Ruggera, si drejtori i Institutit Italian të Kulturës, fton regjisorin e filmit të thotë ai dy fjalë. Veramente una grande gioia, io non parlo albanese, ma c'è il nostro direttore che può tradurre. Per me, quando sono stato invitato in questo festival, è stata veramente qualcosa, provenivo dall'India, dove il film, adesso vedrete, siccome ha dei sapori un po' da Bollywood, quindi è un po' musicato, però, come dicevo, ne è una provocazione. Io ho voluto fare un film sulla stupidità dei potenti italiani, sulla stupidità dei mafiosi, però volevo farlo in una maniera ironica, in una maniera divertente, perché raccontano sempre la mafia e l'Italia appare in un modo. Io volevo raccontare come, pur sentendosi importante, sentendosi forte per le sue caratteristiche proprio da mafioso, invece poi si rende conto che attorno a un mondo tutto fatto di cultura, di giovani che vogliono fare una vita diversa, e che la sua stupidità, la sua non cultura può assolutamente portare a fare delle cose che lui non capisce il perché. Poi invece la gioventù, con la propria cultura e il proprio sapere, poi cambia tutto il mondo. Atëre kam dashur tani që po vi nga një udhtim në Indi ku është faqur filmi, edhe filmi ka një stil kështu si tip Bollywood, është film muzikor. Kam dashur të bëj një lloj provokimi me anë këtij filmi në lidhje me budallëkun e njerëzve të pushtetit në Itali.
dhe në të njëjtën kohë nuk kam dashur ta bëj në mënyrën në mënyrë tradicionale, por kam zgjedhur një mënyrë më zbavitse, një stil ironik, në mënyrë që të përball jo kulturën e njerëzve me pushtet apo edhe të pasur, duke i vënë përballë kulturën dhe dëshirat e të rinjve, e brezit të ri të sotëm, në mënyrë që të dali më në pa budallëku i këtyre personazheve. Posso, c'è il protagonista del film, perché Protagonisti i filmit është këtu. Mettiti la giacca, Natale, vieni. È una cosa importante, lui è il protagonista maschile. E poi è venuto direttamente dal Kosovo, lo scenografo che sta facendo nel Kosovo, fa un servizio militare ed è venuto appositamente per presentare questo film e lui è l'organizzatore generale e lo scenografo del mio film. Si mette questa giacca, capirete perché, nel film lo vedrete così, perché nel film si vedrà che quando una donna si deve sposare, prova 50 vestiti. Nuk i thash që ta vishte më kot xhaketën, sepse do ta shikoni tek filmi se kur personazhi grua në film është gati për të martuar dhe provon 50 fustane. Quando invece si deve sposare un uomo, gliene danno solo uno. Kur burri duhet martohet, dhëndri i vesh vetëm një xhaketë. E per tutto il film lo vedrete con questa giacca. Kështu të keni për ta parë gjatë gjithë filmin me Il këtë film è xhaketë. molto divertente e l'ultima cosa che volevo dire sull'Albania, dovete sapere che in Italia c'è una grande considerazione attuale di come si sta sviluppando anche il cinema in Albania. Per questo io ho avuto un immenso piacere quando mi hanno chiamato qui, perché molte maestranze italiane stanno lavorando con registi albanesi e parlano tutti dell'Albania cinematografica in maniera fantastica. Një Grazie. gjë të fundit që dua të nënvizoj është që në këtë moment aktualisht që flasim, në Itali ka një konsiderat, një vlerësim shumë të madh për kineman shqiptare. Momentalisht ka një numër regjizorës që po punojnë me shqiptar. Ok. Okay. Grazie, buona serata a tutti. Natale Bova, il protagonista, e Massimo Barresi, lo scenografo del film. Grazie. Atëherë, për të sqaruar, filmi do të shfaqet jashtë dhe ato që preferojnë të shohin filmin brenda në sallën, brenda mundet të preferojnë që të jenë edhe në atë mjedis. So the movie would be screened at the same time, outside and inside. So open air here, but the people that would prefer to go to the movie theater, it's just there. So that depends on you, and maybe we can just start now the movie. Yes, please. One thought. Daniela, thank you very much for your translations. Faleminderit shumë. And Ambassador Soreka, you are kidnapped Albania to stay here with us all the time. Okay. Thank you. Thank you.
reach possibly the pharmacy before they... Hey! Cila në anë do të zgjohet Kosova? Ich küsse eure Herz. Mikä sun viiva lähteä takas Kosovoon? No, mua kinkopella. A radical, unique, holy response to human suffering. You're everything to me. I don't want to be. Das muss man sehen. Ja, oh Gott. Kom tu vlubicie mięso! The investigation was still not published. Against the devastation of life-giving rivers, they're ready to protect them. To a total period of imprisonment of 25 years as a joint sentence for the 61 crimes of which you were found guilty. The court is adjourned. You don't stop the music. Walk this way forever, never try to believe in me. You can see with my eyes what the same of matching. Every breath you take, and I've been watching you. In the summer shoot, I can't stop loving you.
forza, taglia la zappa. Che queste non hanno lavorato mai. Via! Forza! Fuori! Tutto fuori! Benissimo, così, via! Allora? Tutto fuori. Bravo, bravo. Siete stati bravissimi. Sorridete, che questo è un grande giorno. Questa viene dall'Olanda. Olanda. Questo Sud America. Sud America. E questo dall'Africa. Don Bastiano, qua c'è roba per numero 1. Amico mio, grazie a te e a queste bustine, io divento il numero 1 sul mercato. Prezioso.